Shqiptar apo italian, Benjada rrëfen për mashkullin që do i rrëmbejë zemrën. Benjada Nishani ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve në këtë Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka treguar një karakter të çiltër dhe të drejtë për drejtë. Në bisedë me banorët ajo ka folur mbi partnerin ideal dhe si e mendon ajo. Benjada është shprehur se ndoshta do të martohet me një mashkull që dashuron, që jo domosdoshmërisht është italian apo shqiptar. Ajo theksoi se me meshkujt shqiptar do e kishte vështirë pasi kultura e saj me të tyrën nuk përputhet fare. Benjada gjithashtu ka treguar vështirësi me gjuhën shqipe dhe kjo shkakton të qeshura pafund tek të gjithë banorët.